Një operacion antidrogë ka quar në sekuestrimin e rreth 500 kg kanabis në Vlorë, e cila do të trafikohej në drejtim të Turqisë, në rrugë detare dhe arrestimin e 7 personave. Në pranga përfunduan Idris, Romir dhe Emanuel Memina I banues në fshatin Tre Vllazër, Nertin dhe Giuliano Gjoni, banues në fshatin Babic, Laurent Likaj, 37 vjeç, banues në Vlorë dhe Altin Meçi, 50 vjeç, banues në Patos. Gjithashtu shpallën në kërkim edhe disa shtetas të tjerë banues në Vlorë dhe në Tiranë, generalitetet e të cilëve nuk bën me dije për arsye hetimore. Shtetas të më sipër kishin përpunuar amballazhuar lëndën narkotike në magazinën e dy vëllezërve RM dhe IM dhe më pas me automjetin drejtuar nga shtetasi NG po e transportonin në afërsi të vijës ujore me qëllim transportin në rrugë detare drejt Turqisë. Fal veprimeve të shpejta dhe të koordinuara të forcave pjesëmarrëse në këtë operacion, është bërë mundur që në lagje 19 janari të bllokohet automjeti që drejtohej nga shtetasi NG. Gjatë kontrollit të automjetit, policia gjeti dhe sekuestroi 34 pakot mallësive të ndryshme të mbushura me lëndë narkotike cannabis sativa në formë boçe me 5 totale rreth 500 kg. Operacioni ka vijuar me kontrollin e magazinës ku janë kapur flagrant shtetasit RM dhe IM. Në operacion u angazhuan forcat speciale RENEA, forcat e posaçme operacionale të Vlorës dhe të drejtorisë së përgjithshme të policisë në drejtimin e prokurorisë së Vlorës. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se të arrestuarit vepronin të organizuar në formën e një grupi për të prodhuar, ambalazhuar dhe trafikuar lëndë narkotike kanabis jashtë vendit.